Burri. Tu pi raki. Uluar që më sharëp, mos bërë zhumë. Inshallah vjen ai Semi Dubai o bish, o baca Sem, shem tu pi birra. Thirrni pak Semin, ore. Ti më si Doda. Si e ke hallin një? Na më si Doda? Ora oni KPTR. Ora on. Shpirti im. E du kush e shkujtë ti suada, nipi finemit. Do vinë gjitha edhe Rei, do vi këtu Elmedini, më shkujti shparë. Se do vinë? Do vinë, tha, do të përshëndesim, tha bashkë, tha. Për zotin. Ti tu fol me Elmedinin a? Po, shkujti këtu në chat, amigo. O brado. Po Elmedin pash tot familje, sa ka shkujt me suadën ata. Letra thot ja. O budallak të kam unë. Lule, lule, lule. Lule, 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 Është fanë kjo, o Tiraon, është fanë se shme me finemit kjo. 10 lule, 10 lule, 10 lule, 10 lule. O Bradolf, Hitler, o Bablok. 10 lule, 10 Bradolf, lule, me gallu, 10 lule. me gallu. 10 lule, amigo. Do vi për Bradolfin, të rujtë zoti familjen. 10 lule. Më dhe lajfin, më dhe lajfin. tash. Duni lule. 8 lule, 8 lule, 8 lule, ama keni ngacë ju, a? 5 lule, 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 bravo. 5 lule, 5 lule, 5 lule, 5 lule. Ore 5 lule se më duan, 5 lule zemra ime. 5 lule, 4, 4, 4, 4, 4, 4, 4, 4, 4. 3, 3, 3, 3, shpejt, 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 se iku. 2, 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 ha me zemra qa po boni më. Hajde çuna, kret bashk. Kret bashk, her dysh, her dysh, më falni çuna, po mora birr. Qa do goca? Goca do vetëm kar, asgjë nuk do goca, përveç se kari. Ire, me ka do të gjenerojni këtë motrë qime, të gjenerojni këtë bashkë. Ti janë i motrë, o Bradolf, të qifta afisin, pje femër, baxhell, na fliqe Shqipërinë, më të shkërdhe fsharo. Të digjeneroj të shkërdhero, më pidhja më i TikTok. Lyps jam fsharët. Po ju, qa pjellë në Europë doni këtu, mirë unë. Unë jam i pari që kam kriju live-et në Shqipëri, më të qifsha rob, qa lypsi jam unë, më të qifsha rrasën pjellë. Ju keni ardhë për lek, më pisa, më të qifsha rrasën pjellë. Unë jam i pari që kam shpik live-in në Shqipëri. O pidh rrofse, ti vjen i qiva motrën pidh nusha pluma nga Tomaxi ta qiva rracën pidh. Le Pierce, le Pierce. Terdhën Tomax ta qiva motrën pidh, po me vën skafantën kokë qifsha. O le Pierce. Nuk jam lëpirs. Respektoj njerëzit që më respektojnë, po më gjujnë lekët qifsha motrën. Po më gjujnë nga 2000 euro në ditë, qa mos lëpije mu. 2000 euro në ditë, unë si kam pa në vit 2000 euro, jo në ditë. O budallaqe. 2000 euro në ditë, kam 5 vjet që marr nga 2000 euro në ditë. Si kam pa 2000 euro për vite, jo më në ditë. Normal, tu i shtri dorën rrobë. Tu i shtri dorën rrobë. Po, po do ta shtri. Po pse të shifsha robt, majnë ty dhe arabin e të shifsha fisin. Unë jam femër. Unë motor shime, unë jam i pari këtu, ju qa doni këtu se ju qiva rob, dini nga këtu. Motor shime. Pusha, pusha. Shifsha rob. Drin. Unë jam i pari, më vlla. Arabi, Po, me lekë të popullit. Valla kohë merita. Me lekë të popullit. Po, me lekë të popullit, unë edhe kam punuar. Me lekë të popullit, pis. Po, po, me lekë të popullit. Unë për herë kam qenë mirënjohës për popullin që më kanë dhënë lekë. Për herë kam pranuar që më kanë bërë njerëzit, po edhe jam pjesë me dhe. Me lekë të popullit, pis. Po bra, po ti marrësh ti të shifsha rob në pjesë femre di që në rrumë të marrësh lekë ti motërqire. Hajde Po ti marrin nga lojën. TikToku, po ha bukë ti, po ha kam unë. Motërqime muti. Me lekë të popullit bë pordh, pisi. Po, mdo kari, ti qa halli ke, të shifsha rob. Që hanë shpepa. Oriz, E meritoj unë të shifsha motrën, kam dhënë sakrifica. Sallat, Po pra, po ha me lekë të këtyne, po hati, të shifsha Oriz, rob. sallat, ngecin hanë ty shkreta. ato. Këtu, Jam robi thjesht. këtu, kancer të bofsh. Ja, Shifsha si rob. ma thonë, ka zili, ka zili. Ore, kancer, s'ma kari fare. Ti s'ma kari, si ta thënë. zili. Kancer të bëft. Të hungër të mortë, inshallah, o Anxhi. I dhërofshe. Ku për më, unë kam 7 vjet tu. Jam i parë që kam hy pa lek. Pra, 7 vjet që lyp. Po ku kam hy në Instagram, unë qa lypa, pjellën e motrës Çdo natë, ik fli gjumë si rob, ik, ik fli gjumë si rob, mër pis. Nuk le ju qif, t'ju le juve t'i merrni lekët juve, mani, do merrni karin tim. Fli gjumë me grunë mër pis, mos rrin TikTok mër pis. Ja, do rri këtu, nuk ju le juve të merrni lekët ju, kara. Mm. Shko re fli me grunë, shko. Mm. Ja, flej me grunë, flej. Po, kam shtatzan grunë. Flejmë herët. Po, e le shtatzan një herë në vit, ti pastaj e ma me dorë. Maj, maj me dorë, qifsha rop në pjellë. Doni të, doni të merrni, e, do të heq fare, më vdek familja, do të fus edhe bllok. Po shoh se s'të shajta, mos më qaf karën fort. Do të heq, ja kupton se s'du me të sha mo. Unë s'u, unë po të përmend ty, as kalamajt, as grun, as burri. Qifsha rob, ç'pun ke me grun time, gruaja ime s'ka gjë me ty, as ka përmend në jetë. Nuk të ofendova, nuk ofendova. S'fle me grun, po pse t'ju le juve ju qifsha rob, merrni ju TikTokun, au, audiencën time që kam 7 vjet. Or do ju ngrihem nga varri, o motër qima nuk do t'ju lejër. Nga varri, mo ju qifsha rob, nuk ju lej. Nga varri. Do do kam ta lënë të live-in hap në varr, ju qifsha rob. Pse prekësh, pse prekësh, se kam drejt. Nuk ja u lej audiencën, nuk ja u lej, harrojeni. Edhe pak gojë të jem, edhe pak gojë, sikur të ma heqi Zoti gojën, do ju qi rob, do flas me letra. Për lek, për lek, do flas me letra, do t'ju qi motrën. Çdo gjë bë për lek. Nuk ju lej juve, të merrni ju lek ju. T'ju lej unë audiencën juve. Çdo gjë bë për lek. Or ja qi motrën, këtu do vdes. Po prit se kam qenë duke marrë me këtë giveaway. Kam qenë duke marrë me këtë giveaway, duke mbledh lekë të giveaway. Pa kam pas me qenë këtu non stop. T'ju lej juve, të marrësh lekët, 10 lule, 10 lule, 10 lule, Lej Arabi, gjona me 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 lule, jo po ti blesh ti me grun tate me gjithë pisen. Ngrin kost çdo javë ti 500 euro nota. Hac. Po nuk kari, i kam pa lekë unë. 10 lule, 10 lule, hac. I kam pa lekë, nuk jam si puna jote që s'lejnë as me hymër. Po gjumë mër 10 lule të pi mall me lekë të popullit, e birra. Do kari, do pi mall edhe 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 Xheka, hajde Xheku, Xheku ke shtëpia. Por do i qi motrën ças do pi mall dhe Xhek e pidhi i motrës. Ça të ekzistoj, kam i qi rëp. Mykonos. Çdo mm. vit Mykonos. Jo i vit, i herë, çdo vit. Mm. Ju ça pidh në robe duhet. Ja si si gjujnë çunat nga inati jo. Respekt o bablok ta unë zemër. Ja, ku jeni mër? Unë po unë mburrem me ju, unë po mburrem me ju. Me i gjujt kësaj, qive ty asnjë s'gjujt. Kalojni 10.000 pikëshin në çuna, amon. Shke ti shke se vinë të të mitë, e dite. Sa inat kanë, bëjnë llogaritë e mia, o Asmir, o vllai. Lekët e tuja, nuk janë lekët e tuja, të pista hajdut. Pse nuk ikën ky me fletët? Do i bon kastile s'flej. Hajdut. Gruaja ime fle gjumë herët, që në 12, se është shtatzan, lodhet, do gjumë. Pa, pa, të jetë shtatzane, ka, ka 7 vjet. Po ka dy kalamaj më të qifsha rëp. Edhe, edhe? Po, pra, dy vjet shtatzani, dy qifsha pisin. Sa inat, po pse do t'ju lej unë live-in juve? Nuk ja lej, pa motrë, nuk ja u lej live-in. Edhe nuk ju lej, nuk të lej, jo ty, tipa si puna jote nuk ka pjell motra që do ju lej unë. Më gjumë më pis. Motër qim nuk lej si puna jote unë. Ma është ti të shohin njerëzit ty e të qifsha rop në pjell. Ik mër të qifsha fisin pjell. Gjuni nga inati, gjuni nga inati. Nuk ju lej mër ju qifsha, Gjuni nga inati. Xheloza. Gjuni nga inati, dhe janë i rracën nga inati. Nuk i lej unë nga inati, nuk, or nuk flej unë ja qi motrën, në pesë të kam për ta mbyll live. Nuk flere pse një se nuk flen. Nuk flere, po pse e Nuk fle i babëzitur, është i babëzitur. I babëzit për lek jam, nuk ju lej, do i marr unë gjithë lek. Babëzitur je për çik. Lek do i qi motrën, do i marr unë, nuk do lej lek. I marr gjitha unë, do i qi motrën. Unë do t'i marr, jo juve. Ti, ti do marrësh asimen. Po merrni loj, merrni, unë po lavdrohem me ju, ju më leni si mu. A shefa njerëz, bëjnë llogaritë e mia kur flejër. Mm? Unë s'kam nejt kurr natën, unë rrija deri në orën 1, 2 ikja. Po tani ka një 3 muaj që unë po rri natën. Rri deri deri 7 mjeset. Po mi më çfarë problemi ke ti më dha? Rri robi si skuth. Hyrë qifsha rob në pjellë do i merrni ju lekët, respekt o vlla nga nga Dobraç, respekt për Dobraç. Gjithë ditën gjumë kur rrim, çfarë ora rri me familjen ti, çfarë ora? Pse do t'jap llogari ty? Dionis Biba pra. është më i famshmi i TikTokut, Klev jo, ja te te. Mm. Rëpte modra, ata janë të famshëm për vetën e vet, po them unë që. Mhm. Unë kam 7 vjet pa nalë tu e goce, i herë s'kam bë pauzë, jam më i forti i Shqipërisë. Je, je, ishte të ganët. Dil jashtë, mbaroj dhe këtë lojë dhe vazhdo, dil jashtë. Ja se e që sa mos prisha.